Lirë, pak më herët e përmendëm përdorimin e bombave termobarike. Por, ju e shaluat për shqipusit tonë, por nuk ishin ndonjë reagim nga spaku nga shtetet përëndimore, një reagim apo edhe institucionet të ndryshme në ndërkombëtare të cilat do të dënonin në këtë. Apo sepse kjo ndodhi brenda teritorit rusë, dhe Rusia kishte një alibi për t'i përdorur ato. Shiko, Rusia me atë ka alibi të përdorur dhe armë bërthamore, dhe ne. Se ka në dokumentin e saj strategjik, pra po jo ato, pra raketa strategjike, ato përmbrojtje, pra ato që deri 1 km, deri 2 km, deri 5 km. Dhe nëse ju keni djegur me vëmendje, ditët e fundit, reagimet agjencisë bërthamore, IAI, pra TKB-s, në Vjenë, ajo ka bërë disa reagime shumë shqetësuese, por kur flasim për agjencinë bërthamore, nuk kuptojmë gjithë perëndimin aty brenda, SBA-t, Evropën e tjerë. Pra, çështja është që ata shpresojnë që të mos ketë zgjerim të tillë, sepse në qoftë se do të kishte luftë me armë strategjike dhe me raketa të precizionit të lartë ultrasonike dhe me armët termobarike, ne do të kishim edhe një masakër njerëz, numri i të vrarëve do ishte shumë i madh se sa. Këto ditë në Kiev apo në Ukrainë mbretën aeroplanet F-16. F-16. Pritur. Mendoni se ishte një gëzim i madh spaku nga eksponentë të qeverisë Kievit apo edhe analistë të tjerë në perëndim se këto ardhja këtyre aeroplanëve dhe hyrja atyre në fush betej do të bëjnë dallimin në favor të ushtrisë. Nuk mund ta bëjnë dallimin. Ukrainase. Nuk mund ta bëjnë dallimin. Nga pikpamja e aviacionit për të bërë dallimin me Sukhoi-t e gjeneratës 5 që ka Rusia dhe ta janë avion të gjeneratës 3 dhe të 4 që kanë mbritur në Ukrainë nga disa vende perëndimore. Pritet për Su-57 që do të futet. Pra, nëse ata do të fusin rusët gjeneratën e 5 të raketave dhe të avionëve ultrasonik të Sukhoi 35 e ato që kanë 30 tash të modernizuara. Vetëm F-35 mund të bëjnë një punë aty, se këta tjerët janë bëhet fjalë për një avion i cili mund të bëjë 2500 km në minutë, 1500-1600 km në minutë, pra. Por që gjithashtu ka autonomin e karburantit të limituar, por ka armë shumë të forta. Që do të thotë, ai mund të vijë për nga deti i zi. I ka përdorë Rusia deri tash? Jo, nuk i ka përdorë, sepse deri tani Rusia ka përdorë arsenalin e vjetër, se ky është arsenal strategjik cilin Rusia e ruan, në rast sepse në rast se SBA-e dhe perëndimi do të përdorte armët e veta të janë rezervat strategjike. Pra, nëse ti do përdorësh rezervën strategjike, unë do të përgjigjem me rezervën strategjike. Siç është arma termobarike e përdorur dje. Po deri tani janë përdorur armë të cilat dije që ishin dhe ishin në magazina dhe ishin me shumicë.